Motiv të do të marë fund javën tjetër, i ngrohti nuk do të vonoj nga data 24 prill, kur edhe nisi java tjetër pritet që temperaturat e pësojnë rritje me 7 gradë Celsius, krasuar me temperaturat e ditës së sotme. Parashikimi i motit bëhet i ditur edhe nga meteorologët, ku për 3 ditët në vijim do të vuajmë nga temperaturat e ulta dhe reshit e shiut, të cilat do të bien me intensitet në pjesën më të madhe të vendit. Në zonat juglindore, temperaturat do të shkojnë deri në minus 2 gradë Celsius, për të vijuar më të buta në zonat veriore dhe veri perëndimore. Megjithatë, sapo të dalë diela, temperatura do të ngrohen sërish, por pavarësisht kësaj, reshit e shiut do të kthehen në fund të muajit dhe do të vijojnë edhe në ditët e parë të muajit maj. Reshit do të pakësohen dhe temperatura do të shënojnë edhe ngritje duke hyrë në fazën e fundit të pranverës.